Fenomeni shkodran Luiz Ejlli ka surprizuar ndjekësit me një postim të ri, ku shfaqet në krah të partneres së tij, moderatores bukuroshe Kiara Tito. Dyshja më e dashur për publikun shqiptar kanë nisur zyrtarisht xhirimet e filmit të tyre të parë, një projekt që pritet të sjellë shumë emocione, humor dhe ndjesi të sinqerta për fansat. Në foton bardh e zi të publikuar nga Luizi, çifti shihet i buzëqeshur, përqafuar dhe plot energji pozitive. Pas këtij imazhi që u përhap me shpejtësi në rrjete sociale, fansat kanë nisur menjëherë të komentojnë për projektin e ri, duke shprehur entuziazëm të madh për këtë hap të ri në karrierën e tyre. Sipas burimeve pranë produksionit, dita e parë e xhirimeve ka qenë e mbushur me emocione, të qeshura dhe një frymë të ngrohtë bashkëpunimi. Luizi ka qenë si gjithmonë në qendër të vëmendjes me humorin dhe karizmën e tij, ndërsa Kiara ka mahnitur me thjeshtësinë dhe profesionalizmin në set. Atmosfera në xhirime është përshkruar si familjare dhe plot pozitivitet, një reflektim i natyrës së tyre të sinqertë dhe dashurore. Filmi, i cili po xhirohet në ambiente të hapura mes gjelbërimit dhe dritës natyrale, do të kombinojë elemente romantike dhe komike, duke sjellë një histori që lidhet ngushtë me përvojat reale të çiftit. Edhe pse detajet e skenarit mbeten surprizë, ajo që dihet deri më tani është se Luizi do të ketë një rol që përzien humorin me emocionin, ndërsa Kiara do të shfaqet në një dritë të re artistike. Ndërkohë, në fund të ditës, çifti ka ndarë momente të tjera nga prapaskenat, duke falënderuar ndjekësit për mbështetjen e madhe. Me këtë projekt të ri, duket se Luiz dhe Kiara po hapin një kapitull të ri në karrierën e tyre, duke treguar se dashuria, arti dhe bashkimi janë çelësi i suksesit të tyre të përbashkët. Fansat mezi presin premierën e filmit, që tashmë është kthyer në një nga temat më të përfolura të momentit. Në rrjetet sociale, shumë admirues të çiftit kanë komentuar se mezi presin të shohin rezultatin përfundimtar, duke e quajtur këtë film një histori që vetëm dashuria mund ta shkruajë. Me rrezatimin e tyre pozitiv dhe energjinë që përcjellin, Luizi dhe Kiara po tregojnë edhe një herë se janë më shumë sesa një çift i njohur, janë frymëzim për shumë njerëz që besojnë në dashuri, përkushtim dhe ëndrra të përbashkëta.